Generation që keni planuar të intervistoni tani, po të fundit dhe është të melduar një iniciativë Alianca për Kosovën, a është partia ju pjesë saj? Pa nuk është bash Alianca për Kosovën, nuk mund të them që është Aliancë në këtë moment, por është një grupacion përfaqësuesve politik, figurave politike të cilët janë në Kosovë, që po veprojnë në Kosovën, aty si një plan të them ashtu, ose të nisim prej fillimit. Ne jemi shtu së parë, jemi miqtë, jemi njifemi moti prej kohëve të politikës, ose më mirë thonë, gjatë jetës politike në Kosovë, dhe ashtu që ne kemi pas disa takime në kohën e fundit, në veçën ti kur ka ndodhë ndërheqe kryeministri si arsye kryesore për shpalljen e zgjedhjeve jashtëzakonshme, dhe në atë grupacion kena bisedu për spari për një organizim institucional dhe politik, po ashtu në formë që eventualisht mund të bëjmë një koalicion për bashkët e cilja mund të dalë një zgjedhje së bashku, ose mund të krijon një përshtypje të ofrimin e alternatives përveç skenën politike sërbe, cilja udhëheqet mas shumë të i preliste sërbe, cili në kanë sjellë në një pozitë ku sërbë të Kosovës absolutisht jam i bindur që kanë në kushtet ose jetojnë gjendje më të vështira prej vitet 99, që ato një nevoj arsyeshme për një organizim, dhe do të shikojmë çfarë konkludim mund të kemi, sepse nuk kemi përfunduar krejt të biseda, po hapsir. Në atë që keni pas, çfarë keni biseduar, cili është qëllimi se mbledhje? Po, qëllimi spari, kur kemi të ku herën e parë, unë e kom propozu një ide, ose të dhe mështu një veprim, me të cilin kemi pas plan që spari të mbledhemi krejt ne, dhe të kërkojmë spari, kjo është që shumë e domosdoshme. Dhe ajo është organizimin e kushtave të normale, duhet të them, për mbajtjen e zgjedhjeve në komuna me shumicë serbe. Ju rekujtoj se dy proceset fundit, ma sakt të them 2017 dhe 2013, ose 14, ko i falit, ne kemi pas një situatë absurde, një situatë abnormale, ku sërbët kanë përjetuar jo vetëm mobbing, shantazhe, kërcënime, por poshtu dhe dhunë fizike nda grupacionet të ndryshme cilët mas shumë të i podushojt që janë dërguar në emrët e një struktur politike agresive prej Beogradit, ku ata kanë dashtë me gjdo kusht që ta imponojnë fuqin e listës sërbe dhe në atë formë që ta përfitojnë votët të të na. Dhe një gjedil ka ndodhë, në fatkesisht me një bashkëpunim fatkesisht nga institucionat të Kosovës dhe një përkrahje e heshtur nga faktore ndërkombëtare. Dhe me çdo respekt që kam ndaj ata dy shtylla të organizimit institucional, ata kanë qenë bashkëpunëtor të një implementimit të një modelit të mendimin të Beogradit në formë ku neglizhohet dhe anashkalohet krejt drejtat e sërbëve të Kosovës për një organizim politik demokratik, në vend që ta imponohet një strukturë agresive e cilja e ka punuar vetëm në interes personale, jo interes të popullit sërb. Dhe shtu që jenë ardhë në një situatë ku spari duhet ta kërkojmë, ose ma mirë të them të pysim institucionet e Kosovës, a janë të gatshëm, ose a kanë vullnetin e mirë, të organizoj kushtet normali, pra po potencoj, për zgjedhjet në komuna me shumicë sërbe. Nëse një gjithë kjo nuk është e mundshme, pa tjerë me të vërtetë, nëse përsëritet kjo që këndohet 2017, ju rekrytoj edhe njerë, jo vetëm mobbing, jo vetëm shantazhe, jo vetëm presione, por poshtu dhe dhunë fizike, nëse nuk mund të organizohet një ose të tem të organizojmë kushte normale për zgjedhjet, atëherë ndoshta dhe nuk vjen që ta ne vetë të përpiqemi të bëjmë Kosovën demokratike, në vend që ata qitë tjertë nuk e reagojnë në atë të ti. Prandaj kjo ka qenë një
një të them arsye për takim, dhe normalje një pastaj brenda takimit kemi biseduar për dhe për një organizim ashtu në një organizim i cili do të na bashkonte në drejtimin e angazhimit politik. Nuk kemi arritur deri një të them ashtu marrëveshje ose konkludim, por si dhe qofë besoj që jemi afër të arritjes e marrëveshjes. Sa shtrën të spënime në këto bisedime për bashkëmën e qëmërin e arshën të Kosovës? Une gjithmonë prej fillimit kom potensuar që shoqëria e Kosovës mund të jetë e fuqishme ose e stabile, e forte, e demokratike, vetëm në qofë se krijohet kushtat normale për qytetarët, pakicave, për përkicët në veçanti. Dhe konsideroj që një pasuria e Kosovës më e madhe në jetën evropiane është bashkë diversiteti të komuniteteve, popujve që jetojnë në Kosovë. Dhe shqiptarët si komunitet shumicë ose populli shumicë ka mas shumë të përgjësi që të mbajnë atë dimenzion të bashkëtesë që kemi pas deri më tash dhe ashtu në atë formë, unë e di që kjo është vetëmja formullë për ndërtimin e sistemin e ri, ose ndërtimin një shoqëri ku krejtë ne do të kemi ma shumë një avancim në jetin evropiane demokratike, dhe nëse nuk bëhet një gjë e tillë, nëse krijohet një të them shtu është sistem monoetnik, kjo absolutisht nuk pranohet në Evropë. Kur po them nuk pranohet Evropë, Evropa është bazuar dhe ndërtuar në bashkë në ato parimet multietnike dhe ne po ashtu nëse dëshirojmë që të jemi një ditë jo vetëm bashkimin e Evropian, por edhe të kemi një status i lartë respektimin e drejtëve, duhet të veprojmë e njëti formë sikur që ata tjertë. Nëse ishë finalizur një koalicionit tjilë para të dorë, a kemi përme atë më atë sa është e përmi pritur nga sërbet në veri? Sërbet në veri? Fatkesisht kjo që në ka ndohë 2014-2017 e ka kryu hapsira që ato struktura që i kompromend që janë agresive i kanë marë shumicën ose mami të tem të gjithë mekanizmat të cilat janë në dispozicion, jo vetëm nga strukturat zyrtare të Beogradit, por poshtu në institucionat e Kosovës. Dhe ashtu që mekanizmat të cilat janë ata të gatshëm që ta keqëpërdorin për interese partijake, ku shumë shpesh ndodhet shantazhe direkte nga institucionet ose shantazhe në forum ku kërkohet një organizimi partijak ku ata do të kishin fituar krejt vota që mundet. Dhe në jug ne kemi arritur që të kemi një të them ashtu grupacion ose të kemi njerëz të cilët prapë mendojnë ndryshe. Dhe unë e di që 90% të sërbe mendojnë që kjo e politikë e zyrtare e njësë sërbe është shkatruese për sërbë të Kosovës. Por pavarësisht asaj, ata janë në kaqë shumë presione që nuk kanë zgjidhje tjetër përveç të votojnë për listë sërbe në formë që të shpëtojnë vetën. Dhe une nuk i fajsoj qytetarët, sepse duke ditur saktë sa agresiv dhe duke ditur tëllësinë e presioneve që i bojnë zyrtarët që vinë nga anët listës sërbe, absolutisht nuk marë për të keqen nëse janë të shtyër, të temë shtu, që të votojnë. Por, si të qovë, nëse pytin tash që të atë Kosovës, une ju tash 90% e din që ka bojnë, qëfar formën e bojnë, por që jam i sigur që 60% të votuësve kishin votuar për ne që jemi shtu përfaqësues autentik. Qo së zëtë e kishin presionin? Po, në me gjeni, me kushtë normale, ju jam, une jam i sigur që do të ju pat një gjendje absolutisht tjetër, por kjo fatkesisht nuk ka ndodhë dhe me tash, dhe absolutisht nuk jam optimist
që gjendje do të ndryshojt. Kjo është vetëm, Srbët janë përdoru si një mekanizm, ose një formë, me të cilin ju keni najfar hapsirë të negocimit. Kjo e bon Beograd dhe Zyrtar dhe fatkesisht absolutisht për të keqen e Srbët e Kosovës. Dhe une shumë kërë këmë tonë për sërisë dhe njerë, fatkesisht ne kemi mbetë Srbët, ose ma mirë të them, qytetarë të askujt. Ne nuk kemi asë qytetarë të Beogradit, asë Prishtinës, asë me një zhgënim absolut nga ana ime, kena mbet dhe pa një kuptim të Bruxellit, i cili ka qenë vetëm, fatkesisht, vetëm një bashkëpunëtori të dy prezidentëve, dhe të cilët me krejt shkeljet që kanë pas me pa, ose kanë shiku, ata kanë mbet anësh duke të reguar do prala demokratike që ka duhet të bëhet demokraci, por nga në tjetër ju nuk e veproni në atë mënyrë. Unë e zakonisht kur flas me rezultatet të Bruxellit, po thom që nëse ju jeni ata që e promovojnë demokracinë si diçka e domosdoshme për Kosovën, s'pari ju duhet të veproni në formën e demokratikë. Jo që të nabindi neve sa duhet të punojnë për demokraci, po ju vetë nuk i zbëtoni. Përëndaj, jemi shumë një situatë komplekse dhe zgjedit janë jo të nësishme për sërbët e Kosovës, por besoj që janë jetike, janë vendim vendimtare. Sa në të vetëshme për këtë situatë që janë? Sa në të vetëshme sërbët në Kosovë për këtë situatë? Unë e shikova do anketat fundit. Këtë kontakte direkte me ta dhe me ditë? Do pyqësorin e fundit do konkludime ku më befasoj që për shambull, pyti ka qenë a jeni për ndarje të Kosovës, ose të temë ashtu për korrigjimi, ose cilje do formë që dy prezidentit po përdorin. Dhe unë e pash një befasim shumë i madhë ku pash që për shambull në jug të Kosovës, kushtimisht në jug, sepse me të vërtetën e ka ndalim me sferiut të jugut, Kjo thom nga aspektin politik dhe institucional, sepse në veri definitivisht Srbët janë një presion absurd. Kjo është një presion i cili është shkon së bashku me kërcim me jetë, që me të vërtetën është një lloj, një nivel më agresiv të përfaqësimit ose mos përfaqësimit politik. Dhe në atë anketë, në atë pyqësorin, sondaj, e pash që ndikun 17% të sërbë të jugut, kushtimisht për tom jugut, kanë thonë që janë për ndarje të Kosovës. Edhepse kjo nënkuptoja që ata ose ne, kushtimisht, do të jemi, shtu, do të ndërpresin krejt lidhjet me lidhjet financiare me Beogradin, prapë kanë thonë që ata jenë për, që po në tërgonë vetëm një sen, propagandë i cili po imponohet prej Beogradit Zyrtar është kaq agresive, që njerëz vetë nuk e kuptojnë që kjo është si me gjujt në dorën e vetë, se do tëtë nuk kuptojnë situatën dhe janë të gatshëm të pranojnë dhe të votojnë për televizor. Problemi është që njerëz nuk i kanë informata, fatkesisht me hyrje të listës srbe në proces ose në institucionet, institucionet e Kosovës janë edhe ma lartë srbe të Kosovës dhe shtu kena mbet një vakum të informacionave ku shumica njerëzve shumë pak din sa i përket bisedave mes du prezidentet, sa i përket benefitat, ligjet që e mbrojnë drejtët e tyre, krejt të elementet të si e duhet të janë spari imponuar ose të promovuar si një vlerë të shëqërisë demokratike. Por të na është një situatë pak, jo pak, po shumë komplekse ku do të jetë me të vërtetën shumë shtirë që të riparohet dëmi që është bo gjatë këto 5-6 viteve të fundit. Ishte qartë dhe që ndrinjë i Beogradit, ka shqiptaj, po apërti sa do pak që të keni përkraje për i Beogradit, se formuat? Prej Beogradit? Prej Beogradit Zyrtar, absolutisht jo. Ne do të
eventualisht ne që do të dalemi, une kom thonë dhe po përsëris, që partia e cilin une përfesoj do të merë pjesë në zgjedhjet. Kemi thonë që ende nuk dihet të do të shkojmë vetë ose do të shkojmë një koalicion, por pa dyshim që do të marim pjesë. Si të qoftë, Beogradi zyrtar edhe pa u formu kur farë koalicionin së mërveshi, vetë prezidenti Vučići ka nisë me akuzat duke në thiru sërb privat, sërb tratar, sërb shtup, në diqka pa lidhje duhet me tonë do shprejhet. Dhe unë e di që kjo është vetën fillimi i një fushat negative kundër nesh, jo, por jo vetëm negative, ko në politikë mësohet, ose unë e këmësu, që e ko kampanjë ose fushat pozitive edhe negative. Negative në botën demokratike shumë rallë përndodhet, por si dhe qoftë, të na ndodhet gjdoherë. Dhe ata jatë ngashëm në veçën ti që ta nisi një fushat negative dhe ekstreme, ku jo vetëm që do të na etiketojnë neve si përfejsus, por poshtu dhe të gjitha ta që më të dyshtë janë në lidhje me neve, në formë ku prej e ta ku punojnë, ku do që punojnë që të bëjt një presionit tilje të për biseda informative dhe shumë lojtë të ndryshëm të presionit. Përndaj do të kemi pështirë pa dushim, por une kom një arsye ose motivi im kryesore është ma shumë moral se sa institucional ose një motiv që mund të jetë lidhur vetëm me ambicje ime personale. Unë e boj kjo sepse e ndi që boj veprimin e mirë. Ideja është e mirë dhe ju si individ nëse dini që diçka keq po përgatitet për populli juaj. Normali është që çdo njeri moral duhet të vaprojnë në drejtim që të dalon ose të ndaljet këtë trendi i bërje se keqen për popullin juaj. Dhe bazuar në këtë, une pasi që e di qëka po përgatitet për ne, une jam në obligim moral dhe spari individualisht para familjes sime që të vaproj kundër ato veprimeve. Dhe rezultatet, më besoni që herë e parë që më ndodhet, rezultatet janë shumë të rëndësishëm, por po ashtu për mua në këtë moment janë sekundare, sepse po dëshiroj që ta tregoj të përdorë gjdo minut, ta tregoj bashkëqytetarëve të mi, çfarë gabimi jemi duke bërë dhe ku na sjellë politika e në këtë rast listës srbe. Dhe shtu që... Duhet të ishte edhe një mesazh edhe për sërët e tjerë që janë... Pa po, kohë është shkur, por mbesoni për gjdo, si që ta gjdo sekund do të përdori që ta shpjegoj, mas pak, ta bindi bashkëtarët e mi sa reziku në sjell këtë procesi zgjedor, dhe nëse prapë nuk mendojmë mirë, nëse prapë votojmë për televizor, nëse prapë votojmë ashtu pas shantajëve dhe kërcënimeve, pa thjerë me të vërtetin duhet të dinë që ka janë pësojat pasaj. Tha që këni po të sa takime me antarë që jërë partive që është në banë një të qëndrim, këni biseduar lidhje me taksen që dhe shëndrimire të kësaj? Thonë vërtetën, besoj që ne nuk jemi në pozitë që të vendosim për taksët, por si të qoftë, është një bindje gjithë përshirëset e srëbët është që taksët kanë qenë panevojshme dhe vendimi një ingutur i cili e ke pas një evaluim në një kokë forësi, duhet më të them, se nuk e kom pa ndonjë benefit strategik, ekonomik për Kosovën ose qytetarët e Kosovës. Aty është sfida kryesore që nuk shihet çfarë benefite na ka sjell. Edhepse në ato ditët parë ose muajt parë kanë thonë do statistike që na kanë treguar se prodhimi është rrit në Kosovë, por pastaj duhet të dini se shitja nuk është rrit. Që ato ai prodhim ndoshta kapacitetet të prodhimit kanë zgjeru ose kanë fuqizu,
por prap ajo modra nuk kam pas vend stabil në tregun e Kosovës. Dhe ashtu që, kom thonë prej fillimit, unë e kishe kuptuar zotë një Haradinaj, po të ishte ajo organizuar një plan ekonomik për fuqizimin e prodhimit vendor pas vendjes së taksave, por një gjë tillë nuk ka ndodhur, që do thotë kanë qenë një vendim i ngutur dhe pa një plan që vazhdon efektin e taksës në formën ku e përfitoni, dhe ashtu që taksa për Srbët janë, të them ashtu, jo për Srbët, por besoj edhe më gjerë, janë një sfidë që është aty me pa nevojë, të them ashtu. Një sfidë i cili është pa nevojshëm këtë rast dhe pas zgjedhjeve besoj që mund të gjetë një bashkëpunim ose një marrëveshje sa i përket taksave, sepse duhet të dini në jetën demokratike evropiane, në diplomaci sfori, ata po insistojnë që dialogu nuk ka alternativë. Dhe unë e pajtojmë që dialogu nuk ka alternativë, por vetëm duhet të përdorim ato pëngjesa që janë tash për shembull, që të përdorim si aftësi ose hap për para bërjes së një dialog, jo si të them ashtu si element i cili na tërheq mbrapa, por një element i cili përdoret në negociata për që të ardhë në një pozitë ku mund të kemi marrëveshje gjithë përfshirëse, siç thonë. Ne do të kemi një vendim përfundimtar. Kësa aliancë të besoj? Pa, besoj këtë javë dhe të pa tjetër. Ndo shta këtë javë. Këtë javë. Pa ndjeri që më prokurë. Pa ndjeri dhe.